Përshëndetje, unë jam Dritan Gremi dhe ky është episodi imi 4 i podcastit në Kafet e Gremi. Shifemi pak vonë, në kuptimin që mbas një shkëputje disa mujore, që fatkeqësisht më është dashur ta bëj për arsye objektive, më është dashur të ri pranë biznesit tim, sepse kriza Eros na ka detyruar që le të themi, ose më mirë ka shkaktuar le të themi goxha probleme në biznesin si më drejtoj, dhe mua më është dashur që të ri bashkë me njerëzit e punonjësit e mi për të përballuar le të themi këtë krizë, por rikthehemi sërish me një episod të katërt ndryshe, siç e kam preanoncuar disa ditë më parë. Unë kam vendosur që të kandidoj për kryetarin e Bashkisë Tiranës në zgjedhjet e parakohshme si kandidat i pavarur, pra i pavarur nga askush, për të thonë fjalën time për Tiranën. Këtë episod, ndryshe nga çdo episod tjetër, do ta bëj bashkërisht bashkë me miken time Anduela Andreun, gazetare goxha e njohur, të gjithë e njohin, politike. Besoj që Anduela do ta kenë në gjithë rrugtimin tim podcastet që do vijojnë pas, sepse kam vendosur që fushata ime të jetë ndryshe nga të tjerat, mos jetë një fushat derë në derë që tashmë ka 35 vite që i ka mërzitur njerëzit. Do jetë një fushat në cilën unë kam vendosur bashkë me Anduelën që shpjegojmë të gjithë programin tim dhe ato 10 pika për cilët besoj që Tirana ka nevojë. Anduela, faleminderit që erdhe dhe që u bëre pjesë e podcastit tim edhe këtij rrugtimi. Faleminderit për këtë bashkëpunim që do të kemi, besoj, dhe do të jetë i pritshëm dhe të kemi rezultatin që synohet në fund të ditës, ai rezultati që është Bashkia e Kryeqytetit. Për publikun, ndoshta duhet të informoj që kam 20 vite gazetare që kam raportuar për politikën, kam drejtuar dhe emisione politike, madje kam edhe analizuar politikën në shumë kohë dhe vite. Te një nga këto kam qenë i ftuar dhe unë, aty dhe jemi një orë. Po, aty ka qenë një nga momentet që keni qenë në debatin për sa i përket ligjit të arsimit të lartë, përshëndetësinë, për studentet e mjekësisë. Në fakt, zoti Gremi, kur unë e pash statusin tuaj në Facebook, u surprizova, mu duk një hap i guximshëm, por jo i pamundur për çdo sipërmarrës që ndërmerr hapa në biznes. Ky është një tjetër hap, dhe është një tjetër sfidë që lidhet me administrimin e Bashkisë së Tiranës. Dhe ju do thoni pse? Dhe kjo është pyetja ime për juve. Pse vendosa ta marr të hap? Shiko, nuk kam asnjë ambicie politike. Për një arsye shumë të thjeshtë. Siç e di unë, le të themi, jam si përmarrës dhe kam shumë, le të themi, biznese. Jam president i shoqërisë time, kështu që nuk është se mungon shumë ai fakti për të qenë president ose i pari diçka, le të themi, por nëse duhet të jemi sinqert dhe dua të jemi sinqert, e imja është një revolt personale qytetare, pra jo e dhunshme, por qytetare ndaj gjithçkaje që nuk shkon këtë qytet prej tashme një vit e gjysmë, mos themi 2. Një qytet ka shkuar në kolaps, një qytet në të cilin nuk funksionon asgjë, një qytet në të cilin ne paguajmë pafundësisht taksa, ne punonjësit e mi personalisht miliona lek çdo muaj, imagjinon vit, dhe para për të cilat ne nuk marrim një shërbim mbrapsht. Pra, është një revolt që nis nga vetja që në fakt e ndjeni që është edhe për te jush. Sepse shohim vërtet që shumë gjëra mund të bëhen, pra janë shumë thjeshta për të bërë. Para që ne derdhim dhe paguajmë, le të themi, nuk marrin shërbimin mbrapsht, do kemi kohë edhe të diskutojmë pastaj gjithë pikat tona, nga pastrimi tek kaosi, tek parkingjet dhe kështu me radhë, kemi probleme për të ecur mbi trotuar me fëmijën tonë dhe kjo është problem i madh, po. Ka shumë probleme pa fund dhe besoj që taksa që ne pagojmë, ato 180 milionë euro që Tirana, Bashkia e Tiranës ka si buxhet vjetor, mund të përdoren shumë më mirë dhe qyteti mund të ketë shumë më tepër, le të themi, shërbime mbas. Zoti Gremi, ju jeni një sipërmarrës, siç e thatë edhe juve, i bër vet. Po e them unë, nga A-ja në Z. Gjithçka e keni ngritur vet me punën dhe me përpjekjen, me vizionin që ju keni. Si mendoni ta transferoni këtë vizion nëse do të merrni drejtimin e Bashkisë Tiranës? Në momentin që njeriu mëson të menaxhoj 1, 2, 3, 4, 5, 10, 100, 150 njerëz, le të themi, ose 1, 2, 3, 4, 5 ose 10 sipërmarrje ose të quajmë biznese, besoj që edhe qyteti dhe Tirana, çdo qytet i vendit dhe i botës menaxhohet, besoj, në të njëjtën mënyrë. Unë nuk besoj se janë perfekt dhe shpresoj shumë që se është për të thënë, kjo nismje imja, le të themi,
të marrë nga pas edhe shumë nisma të tjera, unë dua me vërtet të tërheq sipërmarrës të tjerë, njerëz të tjerë, qytetarë të tjerë të Tiranës që ndjejnë që mund të japi këtë qyteti. Pra mos jem vetëm unë ose dikush tjetër si pavarur, por të jenë 5, 10, 15, 20, 30, 100 veta, të cilët ndjejnë që mund të thonë fjalën e tyre për qytetin. Në të ditë të para që ju keni shpalosur në një farë forme, sepse sot është momenti të prezantohemi me juve. Dua të them që ndjerë në një lloj mbështetje? Dua të them që qyteti, pra Bashkia e Tiranës, nuk duhet dhe nuk është monopoli politikës. Është dhe i përket vetëm njerëzve. Dhe vetëm ata mund ta marrin dhe mund ta çojnë përpara. Pra kjo ideja që vetëm politika mund ta bëjë, mund ta çojë përpara këtë qytet dhe ne duhet të pranojmë çdo lloj zgjidhje, për mua duhet marrë fund. Zoti Gremi, ju keni shpalosur këtë ambicie kurajoze dhe ju uroj që të arrini atë qëllim, por qytetarët e Tiranës duan t'ju njohin më shumë. Kush jeni ju? Çfarë kontributi keni? Do kemi kohë juaj, familja juaj, se është e rëndësishme të dimë edhe për këtë pjesën, sepse emri juaj lidhet me ato që ju jeni. Unë vi nga kam lindur në Elbasan, jam një brez i viteve 90, kam ikur nga Shqipëria shumë shpejt, 16 vjeç, kam ikur 91-shin, me një palë, le themi këpuz të grisura në një anije ku kemi qenë diku tek eksodi shqiptar. Besoj, po shumë, kemi qenë diku tek 600 veta në një anije ku mund të ishte vetëm 30 persona, 20 orë rrugë, kemi zbritur në një vend ku nuk njihej askënd, ku nuk na priste askush. Dhe kemi vdekur rrugës, kemi fjetur nëpër porte. Pastaj ajo që ka qenë drama jon, shkonin diku që gjithsesi ishte më mirë se vendi ku po lindem. Në fakt, vendi që lam, unë kur jam nisur për mos më u kthyer më, i kam premtuar vetes edhe Zotit, i kam thënë që unë nuk them, faleminderit që ika, se aq ferr dhe aq terr ishte këtu, po ja që ku jemi dhe u kthyem dhe unë jam kthyer mbasi ashtu siç thatë ju, kam bërë le them një rrugtim shumë gjatë dhe u bëra vetë, pra nga një djali që u nis me 30 lekë në xhep me 2 byrek në dorë nga stacioni i trenit i Durrësit, u kthea me një bagazh le themi tjetër nga një vend perëndimor ku në fakt ne nëse nuk do kishim ikur, unë e them gjithmonë, nuk do ishim kurrë këto që jemi sot. Por që sot u rikthyet dhe keni disa vite që jeni rikthyer në Shqipëri. Ne nuk jam bërë pishman. Dhe nuk keni bërë pishman. Ju jeni sipërmarrës i njohur më shumë në mediat e huaja, mediat ndërkombëtare. Dua t'ju kujtoj që në një dokumentar të një media të njohur franceze, e gjithë jeta juaj është e shpalosur aty. Dhe prandaj edhe unë insistova që të kuptoja kush jeni ju për t'ju prezantuar qytetarëve të Tiranës, të cilëve në fund ditës do t'ju kërkoni edhe vot besimin. Po, është për mua nduela shumë e rëndësishme të ndalemi tek një dy aspekte. S'pari qytetarët sot duan të dinë nëse një njeri është i ndershëm apo jo, nëse është i kapur nga politika apo jo, nëse ka vjetur apo jo, nëse është i bërë vërtet vet apo jo. Nëse më lejon, unë do të marr pak minuta për ta shpjeguar. Jo, shumë e rëndësishme, po ju dëgjoj. Unë jam kthyer, ose më mirë nuk kam dashur të kthehem. Kam ardhur për të bërë një gjë për veten time dhe pastaj pash një mundësi që mund bëja një biznes. Pra edhe për të bërë dhëmbët për vete, çdo gjë shkoi mirë, aty mundes një lamp, kisha bërë karrierë andaj. Në kuptimin që mbas shumë vuajtjesh dikush të dha një dorë. Më dha një dorë që mbas edhe ka merituar, që ka qenë mentori im, më tha ti duhet të bësh përpara dhe duhet të menaxhosh, dhe unë 23 vjeç kam menaxhuar në fakt deri 15-17 veta nuk e mbaj mend. Erdhi një moment që këtu mundesh i shkëndi dhe thash pse jo. Këtë pse jo nuk e kisha, le të themi, taksative, pra unë nuk e mora vendimin aty për të ardhur në këtë vend. Hapa një biznes, e menaxhoja nga larg, vija shumë rrallë këtu, në një vit vija 2 herë, 3 herë, dikush tjetër rinte dhe punonte, le të themi, këtu. Domethënë fillimisht kam qenë vetë, pastaj mora dikë tjetër, kam bërë shumë sakrifica. Mendoj që unë jetoja diku tek 1200 kilometra larg nga porti i Barit, e bëja me makinë nga atje deri në Bari, domethënë merr makinën, ndalun për ato grille deri në Bari, merr tragjetin, ju e dini shumë mirë, në 11 natës arrin 7:20 në port, hajde në Tiranë, në një Tiranë që unë nuk e njeh, sepse duhet dish një gjë që emigranti, pra kush emigron është i huaj atje dhe i huaj këtu. Dhe unë kur kam ardhur në Tiranë kam qenë më i huaj se çisha atje ku është si postulat në fakt i emigrantëve. Kjo jemi emigrant aty ku jetojmë, emigrant kur kthehemi. Po në Tiranë kam qenë akoma më emigrant se nuk ka qenë qyteti im i lindjes, kam qenë vetëm, nuk njeh askënd.
thjesht edhe këtu e kam nisur gjithçka nga zero, pra ka qenë me shumë sakrifica, shumë udhëtime shumë gjata, me traget me makine kështu me radhë, vija këtu, prisja njerëzit vet, unë kam bërë çdo gjë vetë në fillim. Kam bërë website-in e parë vet. Kam nisur çdo gjë me 5.000 euro. Aq kam patur, këto kanë qenë kursimet e mia. Se mos mendoni se jashtë në Itali ose në perëndim bëhen shumë para, nuk bëhen shumë para. Kam bërë fushat e para të marketingu vet, edhe pra ajo për të cilën unë jam më tepër krenar sot, unë e them pa askush nuk duan ta besojnë. Në 2009, kur unë kam lançuar Viaggiare Solidere këtu në Shqipëri, ne kemi qenë të parët në absolut që kemi lançuar turizmin në incoming në Shqipëri. Askush nuk do ta besoj se nuk e di pse, domethënë, por ne kemi qenë. Atëherë siç ishit atëherë kurajos jeni edhe sot. Ne kemi shumë kurajos sepse imazhi i vendit në ato kohë ka qenë shumë i keq. Unë mbaj mend atëherë 2 pacientët e para që kanë patur, nëna e bi nga Sardenja, dridheshin. Kur vinin këtu pastaj çdo gjë ndryshonte, perceptimi dhe gjitha me radhë, dhe më thonin fal se mendonin ndryshe dhe kështu. Pastaj erdhi i pari, i dyti, i treti, i katërti, unë punsova aty, u bën 2, u bën 3, u bën 4, u bën 5, për shumë vite me radhë, për gati 6 vite unë nuk kam bërë një ditë pushim. Dhe kur them një ditë pushim, kuptimi i plot fjalës nuk kam pushuar një ditë. Ndërsa pastaj shumë ngadalë vendosa të vi pak më shpesh në Shqipëri, nëse vija 2 herë në vit, fillova të vi 3, 4, 5, derisa vendosa që duhet isha këtu për t'i prekur gjërat nga afër, për t'i çuar më përpara dhe vendosa të rikthehem në Shqipëri. Dhe mendoj që ka lindur çdo gjë nga një zyrë me qira, që është këtu sipër te rruga e Bogdanëve. Ajo zyra me qira pastaj u ble, pastaj u mor një klinik, një ambient me qira, u investua tek ai ambient, pastaj u mori një dytë, një tretë, një katërt, aty ne themi kjo rrugë dihet si ka qenë dhe dua të them një gjë tjetër, që ka qenë periudha e basteve sportiv. Pra kur në Tiranë vizotronin dhe themi lokalet e basteve, që për mua kanë qenë tym në sy, hal në sy, nuk i shiva dot, le themi në sy. Edhe ky lokal ku ne po bëjmë podcasting ka qenë lokal bastesh, Llotosh. Dhe unë çdo dyqan Llotosh që në ato kohë fal Zotit mbylli, sa po mbyllte, se doli ligji atëherë që mbyllën këto dyqanet e llotave, unë i merja, i transformoja dhe i jepja një imazh tjetër. Dhe si një bast i fituar në fakt nga ana juaj për të ringritur një sipërmarrje në formë tjetër, besoj. Për të ngritur një sipërmarrje, le themi, ai ka qenë një kancer i shoqërisë. Pra linte të rinj pa punë, linte baballar, le themi, pa buk. Familjarët, po. Pa buk. E dyta basti fituar është edhe që sot ne kemi diku te 120 punësuar. Basti i fituar është edhe fakti që e gjithë kjo, pra e gjithë ky realitet u ngrit nga një punë e ndershme, me parë parash të pastra. Nëse kjo ka qenë sfida ime më e madhe, se fillimisht ajo të fillon si sfidë për të bërë një biznes, për të fituar ca para dhe dal nga dal ti ndërjetësohesh dhe kupton shumë gjëra të tjera. Çfarë kupton? Kupton që të rinjt ka një problem. Problemi kush është? Që nuk shohin një tarthme dhe duan tikin. Pash që kishte një problem tjetër, kush ishte problemi tjetër? Atë ishte periudha e hashashit, që të gjithë donin të mbillnin hashash, të gjithë donin të çonin jashtë hashash, të gjithë donin të shisnin hashash. Të gjithë donin që të kishin një baba në politik, një djalë xhaxhi, le themi, në kuvend, edhe kështu me radhë që të kishin aksese, që të bëshin ca para, që të edhe të investonin, sepse nuk bot kuptimi e tyre për të bërë një biznes ishte i tillë. Vetëm me para të ardhura nga droga, nga nga politika ose nga njëri i afërm që kishte bërë para në mënyrë shumë të ndeshme, e themi edhe nga korrupsioni, ti mund të bëj një startup për të bërë ca para. Ndërkohë që jashtë, pra bota në cilën ne aspirojmë që t'ikim, Evropa, funksionon shumë ndryshe, Amerika po ashtu, ka njerëz vizionar, ka njerëz me kurajo, ka njerëz që kanë, le themi, ide, këto idetë me disa para i transformojnë, le themi, në realitetin, në një pjesë të mirë të rastme, një pjesë tjetër, le themi, jo. Por, realiteti është që 99% le themi, e gjithë startupeve të suksesshme jashtë, vinë nga njerëz të cilët kanë patur ide dhe vizion, dhe unë këtë doja transmetoja. Ti thoya këtyre të rinjve që kjo rrugë është më e drejta, është më e sigurta, është ajo që ju
shon larg dhe mbi të gjitha mund t'ja dini dhe ju. Domethënë dhe për të ardhur aty ku tek ajo pyetja juaj e parë pse njihem më shumë jashtë dhe jo brenda, media në Shqipëri, që është dritarja e vetme komunikative, le të themi, për t'i thënë trimëve ose për t'ja lançuar këtë mesazh, nuk është e ndjeshme ndaj kësaj gjëje. Domethënë sa herë që ka dalë një artikull në media jashtë, unë kam dalë dy herë në Forbes, për shembull, kam dalë Figaro, kam dalë pafundësisht në mediat më të rëndësishme, historikisht më është thënë që për të publikuar këtu në Shqipëri duhet paguash. Dhe thoja, çfarë të paguaj, po pse? Unë s'kam paguar javë se duhet paguaj. Ty është marketing, më thonë. Unë hajde ma shpjego ti mua si mund të jetë marketing një diçka dhe mbi gjitha nga media, të cilat ndonjëherë në pjesën më të madhe të raste ishin dhe media kombëtare që kanë targeting, kanë detyrimin, le themi, moral që të pasqyrojnë këto realitete për të ndikuar të rinjt. Ndaj dhe krijuat këtë media të vogël, por jo dhe aq të vogël për të shkuar tek qytetarët në këtë fushat që ju besoj do ta nisni dhe do të jeni në shumë e bukur kjo që më the. Para kësaj ka lindur një media tjetër, ka lindur një portal quhet My Albania. Unë fillimisht shkruaja diçka, i kërkoja miqve që të më publikonin. Unë shumë herë kur shkruaj, le themi, çlirohem shumë shpirtërisht. Domethënë është pjesa ime e brendshme shpirtërore që unë marr dhe çliroj dhe kanë qenë dhe shkrime të forta. Ndonjëherë shifja që i vijan siklet këta miq për t'i publikuar dhe në moment caktuar thash, dëgjoj, unë nuk do vëmë sikleta s'kënd, do bëj një media time dhe do them çfarë dua, do shkruaj çfarë dua aty dhe kjo ka qenë le themi arsyeja pse unë bëra atëherë një media. Podcasti ka qenë një pasion tjetër imi që erdhi pas kësaj media, edhe kjo lindi pikërisht si një arsye ime e brendshme, le themi, për të shprehur, për të biseduar dhe për të folur. Dhe unë kam patur një parim në jetë. Liria ime e brendshme. Unë kam 20 vite që nuk i kërkoj kur asgjë askujt pra në mëngjes, leja askujt çfarë dua të bëj e çfarë dua të them. Dhe kjo është shumë e bukur, domethënë ti je i lirë, është shumë e bukur. Në momentin që ti nuk e arrin dot ta kesh diçka, duhet ta bësh vetë. Edhe arsyeja më thelbësore pse unë po kandidoj për Bashkinë e Tiranës është kjo. Unë i kam çuar shumë projekte në kohë, le themi. Edhe kryetarit të bashkisë, edhe le themi atyre që kanë qenë krye të punë me Bashkinë e Tiranës, për ta ndryshuar këtë vend, për ta ndryshuar këtë qytet. Po kanë bërë zë edhe vesh të shurdhër, le themi, nuk kanë dëgjuar. Dhe në moment caktuar ti nuk ke një mundësi tjetër përveç se ti hysh vetë gjë se ta ndryshosh vetë nga brenda, sepse unë jam i sigurt që ata nëse nuk e kanë ndryshuar deri sot s'kan për ta ndryshuar kur. Pra idetë dhe projektet tuaja nuk morën në një farë forme në konsiderat. Dhe kanë qenë gjëra shumë thjeshta. Kanë qenë gjëra shumë thjeshta për të bërë gropa, domethënë sa herë që këtu ka patur zgjedhje, unë nuk e mohoj. Kanë mbështetur, le të themi, edhe kandidat në një parti ose një tjetër, dhe kur kanë ardhur i kanë thonë unë nuk dua asgjë, sepse kanë ardhur një moment në cilin unë isha bërë vetë, nuk kam nevojë. Unë s'kam nevojë për asgjë, kam thonë, nuk kam nevojë t'i kërkoj askujt asgjë, thjesht të lutem, i kam marrë prej dore, i kam treguar këto dy rrugët këtu, i kam thënë kjo është një grop që duhet mbuluar, kjo është një dritë që duhet hequr, kjo është një gjë tjetër që duhet bërë, në rregull, në mbështetjen time do ta kesh nëse më bën këto punë. Mbaroshin zgjedhjet. Janë bërë si premtime. Kur asgjë. Dhe janë bërë 2 parë zgjedhje dhe tani vendore. Besoj që ky do jetë një leksion edhe juaj i marrë nga ata që kanë drejtuar bashkinë më parë, që të paktën premtimet t'i ktheni në realitet. Absolut. Ato që do mund të premtoni për qytetarët nëse drejtojnë bashkinë. Absolutisht po. Unë ja kam thënë atyre dhe qytetarëve, nëse ju bëni, i kam thënë atyre, domethënë politikanëve të bashkisë, nëse ju bëni punën dhe detyrën tuaj në 4 vite për qytetin, ju nuk keni nevojë të dini me kapele derë më derë për të kërkuar votën, sepse njerëzit ju japin vetë votën. Ky është parimi im. E përmendët fushatën e bashkisë për zgjedhjet për bashkinë në 2 zgjedhjet e fundit dhe ju referuat kësaj rruge. Dhe në fakt kur po vija përtej trafikut, përtej gjithë zallamahis që ka Tirana, që mezim brita dhe në orar për të shkuar. Trafiku është nga pikat e programit. Ajo që më pëlqeu në këtë rrugë është ishin balonat e Evropës, të cilat me sa unë kam informacion janë iniciative juaja. Kjo është ëndra. Ato ishte një ndoshta hapi i parë i dëshirës ose si sinjal i parë për të qenë edhe kandidat sot? Jo, domosdoshmërisht. Balonat kanë qenë një përmbushje tjetër e imja shpirtërore, është le të themi një ëndër e imja
e shumë herëshe. Unë kam jetuar në Evropë shumë kohë, shumë vite, e përqej Evropën, ndjem, nëse do të pyesësh çfarë ndjesh, unë ndjem Evropian patjetër. Nuk kam problem të qëndroj në Berlin, në Madrid, në Barcelona, apo në Roma, apo në Milano, për mua është një lloj, apo në Paris. Dhe ëndra ime ka qenë gjithmonë ajo që ky vend të shkoj drejt BE-s, të shkoj drejt Evropës. Po një vend nuk shkon drejt BE-s, drejt Evropës vetëm duke patur një pasaportë, duke fluturuar pa dogane ose pa vizë me një avion. Një vend shkon drejt Evropës duke plotësuar disa standarde. Standardet në këtë rast janë patjetër ndriçimi, janë rrugët, janë trotuaret, janë trafikut tmerrësisht që duhet jetë i rënduar, e drejta e njerëzve për të ecur të lishëm mbi trotuar, stresi për lishëm që nuk duhet ta kemi. Pra ka disa standarde që një vend e bëjnë pjesë në një familje si ajo evropiane. Pas rikthimit tuaj në Shqipëri, ju jeni angazhuar në unë me aq sa ju njoh në turizmin shëndetësor. Detar. Jeni bërë pjesë e panajireve ndërkombëtare në Berlin, ku keni shpalosur dhe keni përcjell jo vetëm turizmin në këndvështrimin tuaj si biznesmen, por besoj që keni përfaqësuar dhe Shqipërinë atje. Në mediat ndërkombëtare jeni cituar si një sipërmarrës që i keni dhënë zë kësaj fushë dhe është shumë e rëndësishme, madje në një nga mediat në AFP është ku mbante titullin, dua ta citoj edhe atë titullin e shkrimit për juve ku e referoheni Tourism of Happiness. Tourism is Happiness dhe e keni cituar si preferoj të flas për turizmin e lumturisë. Mund ta thoni diçka për këto? Spari, unë jam shumë krenar. Domethënë çdo person që është pjesë e gremit dhe stafit të gremit, që sot, jo sipas meje, po sipas Sole 24 ore, që ka publikuar një artikull të paktën 2 vite përpara, në investigim që ka bërë, fliste për 50.000 tuaj italian që vinin në Shqipëri, dhe me një llogaritje le të themi shumë të thjeshtë janë 200 milionë euro që çdo vit hyjnë në këtë vend. Dhe fakti që unë kam lançuar këtë gjë, kam qenë pionier i kësaj gjëje, dhe sot shifrat flasin shumë qartë, mua më bën të jem shumë krenar. Së dyti më bën shumë krenar fakti që kam besuar tek ky vend atëherë kur askush nuk besonte. Pra kemi qenë të parë që kemi lançuar Incoming në Shqipëri, që kemi investuar para, resurse, le të themi, dhe jemi shumë krenar për këtë gjë, për imazhin e vendit tonë. Të them një gjë për shembull, fillimisht kur unë kam filluar të bëj medical tourism në Itali, e para gjë që pash ishte problemi që lidhte Shqipërinë vendin tonë me imazhin, ishte bloz, ishte shumë i keq, ishte tmerrësisht shumë i keq, si i Shqipërisë ashtu dhe i Tiranës, dhe për shumë vite, mund të them për të paktën 7 vite, 8 vite, në çdo 100 euro që unë kam shpenzuar në PR, ose në marketing për gremin, 30 kanë qenë për gremin, 30 për Tiranën dhe 30 për Shqipërinë. E kam bërë sepse besoj, e kam bërë sepse kam një dashuri adhetare, unë jam adhetare, s'më vjen turp ta them fare këtë gjë, e dua këtë vend, por e kam bërë edhe se ndryshe gremi nuk do ja kishte dalë kurrë, sepse një pacient ose një turist përpara se të vi tek një biznes, tek një hotel ose tek një klinikë dentare apo estetike, fillimisht vjen në vendin ku ndodhet kjo klinikë, pra konkretisht në Shqipëri, pastaj vjen në Tiranë dhe pastaj vjen tek gremi, dhe të treja bashkë këto kanë qenë tmerrsisht të lidhura me njëra tjetrën. Pra jam shumë krenar për këtë gjë. Pra mendon se ja keni dalë këtij qëllimi të paktën që të trinom Tirana, Shqipëria, gremi. Shifrat e tregojnë. Unë nuk them që ato nivele që keni. Unë nuk e kam prezumcionin që i vetëm kam bërë këtë gjë, sepse kanë qenë tmerrsisht shumë faktorë të tjerë që mbas të paktën 2016-s vendi ka marrë një kthes shumë fort, duke bërë që imazhi përmirësohen në mënyrë shumë të madhe. Pra, imazhi i Shqipërisë i vendit mbas 2016-s ka filluar të ndryshojë, le të themi. Por ne kemi bërë punën tonë, kemi dhënë kontributin ton, dhe këtë gjë e them me shumë krenari, dhe dua t'i them dhe kujt beson ose thotë që koha i solli të gjitha, koha nuk ka sjell asgjë. Të ishte për kohën kështu do ishin dhe në 2060, i ka sjell puna, i ka sjell dëshira për ta çuar përpara gjend, për ta ndryshuar vendin, për të investuar, për të bërë PR për vendin dhe për të qenë këtu ku jemi sot. E ka çuar, le të themi, aftësia
e ati që mundi të ishte gjithë monopolin e rinasit, të fuste kompatit low cost, të shkrueshin artikuj të tjerë për Shqipërinë shumë të mirë, dhe ata që bën që ky vend të respektojë, le të themi, sytë e botës, pra të mos bëje tabela e qitjes. Të kthehen syt pozitivisht. Ishte tabel qitje, në Itali ka qenë tabel qitje në kuptimin e plot fjalës. Çdo parti, çdo parzjedhje që bëheshin ka qenë Shqipëria dhe shqiptarët ka qenë të etiketuar për të shfryrë, themi, mbledhjet e një politikan apo tjetër. Zoti Gremi pak më parë ju tha që unë e dua këtë vend, unë e dua Shqipërinë dhe gjatë këtyre viteve përveç Gremit që u fokusua në turizmin shëndetësor, kam vënë re ose të paktën nga gjithë aktiviteti juaj është i përqendruar dhe tek turizmi i periudhës së komunizmit në Shqipëri. Pse kjo ndjeshmëri nga ana juaj për këtë periudhë të errët të historisë? Shiko, përpara se ta them këtë, edhe turizmi i diktaturës ka qenë pjesë e një reflektimi tim të brendshëm. Lidhet shumë edhe me të gjithë rrugtimin tonë që kemi bërë në Francë. Ne diku tek 8 vite përpara, unë e kam dashur gjithmonë Parisin, vendosa që të bëjmë një sforco ose që testojmë, le të themi, targetin tregun francez 8 vjet përpara, 7. Nuk e mbaj mend mirë tash. Dhe bëra një studim, mora një grup pune, punësova disa njerëz frëngjësh forës, unë frëngjësh nuk flas. Ika dhe erdha disa herë në Paris dhe filluan bësh fushata e para. Çfarë ndodh? Ndodh që mbas një jave, se kështu bëhet, e testoj një trek, merr feedback-ët. Dhe feedback-ët që mua merrën që po shija, në këtë rast ishin komentet që më shija të francezëve, tek ofertat tona, kishin bënin me një vend i prapambetur, le të themi, i një regjimi ish komunist, një vend ku bëhesh trafik organesh, dhe një vend ku mbizetote prostitucioni, droga dhe disa gjëra të tjera. Edhe në 2017 po themi në atë periudhë, ky ishte targeti ose absolutisht po. Të them tepër, në Francë ne kemi diku te 1 vit e gjys 2 që kanë ndryshuar çdo gjë, se ky ka qenë perceptimi i francezëve për ne. Këtë gjë ta them me përgjegjësinë më të madhe, sepse kam ndjekur vetë këtë gjë. Pastaj çfarë ndodh? Ndodh që për fatin ton, kohën e Covidit, unë ftova një gazetare franceze, ose më mirë më vjen një email për vizitu Shqipërinë, fati i madh e Forbesit. E presim dhe bëjmë një xhiro në gjithë Shqipërinë, e çoj le të themi gjithandej dhe ti fillon dhe flet dhe pyet, mua më pëlqen të pyes. Dhe një çik kjo dhe një çik njerëz të tjerë, gazetarë të tjerë, se mbas sa erdhën shumë të tjerë, mua më treguan çka kishte ndodhur në këtë vend. Domethënë, në Francë çka kishte ndodhur? Në Francë kishte ndodhur një gjë, për shembull me pjesën e trafikut organeve, raporti Dick Martinit, që këtu ka qenë, le të themi, i vulosur dhe nga parlamenti shqiptar si raport, aty ishte gatuar, le të themi, në të gjitha mënyrat. Ishte bërë thriller, ishte bërë film, ishte bërë dokumentar, ishte bërë kronik lajmesh, ishte shkruar për gazeta, domethënë pafundësisht shumë. Dhe ne ishte nxjerr imazhi i Shqipërisë. Pafundësisht, dhe ne ose me shteti jon, sepse unë nuk kam qenë aty, kemi marrë shumë plaka pafund, njërë majtas, njërë djathas, pa bërë asgjë. Dhe pyetja ime është si ka mundësi që në ato vite as presidenti, as kryeministri që pak a shumë shtypi ditës i shkon dhe lexohet, ministri i jashtëm, asaj kohe, ambasada jonë në Francë, gazetarët tanë, ne kemi gazetarë frëngjësh folës që e frekuentojnë Parisin prej vitesh, politikanët tanë, ato pusët lustrafine që shkojnë edhe frekuentojnë prej vitesh kafet e Parisit, pinat dhe shampanjën e Parisit. Si ka mundësi, si është e mundur që askush nga këta nuk ja kapi radari për të kuptuar çfarë po ndodhte në atë vend? Është qëllimisht mendoni apo është është menefregizëm i papar. E dyta, pjesa e mbetjeve të komunizmit që ata na quajnë, edhe ka të bëjë pak me mungesën tonë dëshirës për të bërë PR, me mungesën tonë dëshirës për të promovuar e për të bërë vendin tonë, për të thënë kush jemi sot. E treta që është shumë e rëndësishme është lobi serb edhe rus, edhe këtë gjë ma kanë thonë të sigurt, që në raportin Dick Martinit, ato kanë qenë shumë aktiv dhe kanë qenë ata që e kanë trazuar gjithë këtë gjë dhe gjithë historinë në Francë. Ti e di shumë mirë si funksionon komunikimi dhe media. Mjafton ti t'ia thuash për një 2-3 vite rresht, themi t'ia komunikosh dhe njerëzit e krijojnë atë perceptim dhe
për të dalë tani se pse turizmi i memorjes. Turizmi i memorjes e para për të treguar botës që ne në ato vite kemi vuajtur shumë, 45 vite në cilën ne na është bërë, le themi, janë bërë krime njerëzore të papara, e dyta për t'ia kujtuar vetes tonë, dhe e treta lidhet shumë edhe me pjesën emocionale dhe emotive që karakterizon shqiptarët. Pse ta them këtë? Ajo që nuk shpjegoja shumë herë, tani nuk më bën më arsye, nuk më bën më përshtypje, po vitën parë nuk e perceptoja, nuk e honepsja dot, nuk e kuptoja dot, ishte urrëtia e madhe që kishte një punonjës për punonësin. E shikonte akoma me syrin e beut, e shikonte si be, e shikonte si dikë që duhet ta urrente patjetër pse ishte mbi të, ose pse po e shfrytëzon, sipas ti po e shfrytëzon. Ndërkohë që bota këto raporte i ka ndarë shumë thjesht për 3-400 vitesh. Secili le themi fillon një start sipas aftësive që ka, shkon përpara dikush ngelet më pas, pa edhe kjo ngelur më pas jo domosdoshmërisht është ngelur më pas, sepse kush nuk ka përgjësi, është më i qetë, nuk ka probleme, domethënë, pra ky lloj raporti, bota le themi nuk arrin dot ta perceptoj, le themi, ndërsa në Shqipëri këtu jemi akoma, le themi, ato vitet, pra nuk kemi kaluar akoma nga ajo periudhë tranzitore komuniste. Domethënë kjo është një arsye shumë e madhe ose shumë e fortë, le themi, për cilën unë e kam lançuar gjithmonë ato turizmin e memorjes. Pastaj ka dhe një diçka tjetër që lidhet edhe me këto flamujt, me balonat. Ka përkuar pak a shumë me këto me luftën në Ukrainë. Unë ato vite ka qenë një periudhë reflektimi, sepse po kuptoja që bota po shkonte drejt një ndarje, pra po krijoheshin dy botë, po krijohesh bota e sistemeve autokrate, dhe kjo bota jon e demokracive liberale, që karakterizon pak a shumë shtetet e Evropës, si unë e dua pafundësisht shumë, me të gjithë metat që ka, për mua është një nga sistemet më të mira dhe më perfekte që ekziston sot. Dhe pse komunizmi? Sepse sot, dje, nesër akoma më tepër, tendenca për të rikthyer të kaluarës, për të dëshiruar të kaluarën, shumë të rinj, le themi, për shembull në Evropë duan dhe dëshirojnë, për shembull në Itali e djatha ekstreme është rritur pafundësisht shumë në Austri e njëjta gjë, në Gjermani e njëjta gjë, ka njerëz për shembull të rinj që adhurojnë Putinin. Dhe dua të them që ne kemi vuajtur aq shumë këto 45 vite, se duhet t'i kujtojmë vetes, po edhe të tjerëve, që hajde shikoni çfarë ka ndodhur këtu ke ne në 45 vite për të kuptuar çfarë do të thotë jetosh në komunizëm, çfarë do të thotë jetosh në autokraci, dhe për të kuptuar që bota në cilën po jetojmë sot nuk është aq e keqe. Dhe duhet të mbrojmë pafundësisht, duhet të mbrojmë fort botën në cilën neve kemi ndërtuar në këto, le të themi, sa u bën gati, jo, mbas 45-s janë gati 8 vite. 8 vite janë fiks. Mbas luftës së dytë botërore, dhe Bashkimi Evropian dhe Evropa është modeli më i mirë që mund të ekzistojë në absolut në kohët në cilët ne jetojmë, për një arsye të vetme. Ka fituar një bast, ka fituar, le të themi, ose më mirë, ka arritur që në 85 vite ky kontinent mos ketë luftë. Falë projektit, le të themi, shumë ambicios që bën dhe projektuan baballarët e Evropës sot e 8 vite më parë, ndaj dhe domethënë kjo dëshirë. Dhe të kthehemi tek ky momenti juaj, se besoj që ky është momenti juaj ose ambicia juaj e shfaqur për drejtimin e Bashkisë së Tiranës, zoti Gremi. Keni shpalosur një program me 10 pika, po. Të cilin e keni punuar me staf, me ekip, me njerëz, të cilin besoj që kanë asistuar me juve për ta shpalosur për qytetarët. Pse kjo ambicie? Shiko, nuk ka qenë shumë e vështirë për t'i bërë ato 10 pika. Dikush para sa ditësh, se isha në një studio, më tha, po pse ti e the që e bëre për 5 ditë. Këto 10 pika janë të nguitura në gjithë trupin tim, le themi, në këto vite, aq forca që për mua nuk është kaq e vështirë, le themi, që ti marrë ti nxjerr ku janë. Kjo është Tirana që ne jetojmë çdo ditë. Them lefet ose janë problemet që ne prekim çdo ditë. Këto
Këto janë gjitha të realitete që ne kur i shohim me sy themi po pse nuk bëhen, po pse nuk realizohen, po pse duhet jetë kështu, sepse çdo herë që unë i kam parë ose gjithkush i sheh, kupton që janë probleme që mund zgjidhen shumë shpejt. Por nuk e di se për çfarë arsye le themi këto gjëra nuk zgjidhen. Për shembull, pra ju keni bërë propozimin e 10 pikave përmes 10 zgjidhjeve, sepse ajo që dua të them është kjo, unë nuk do bëj shumë fushata duke shkuar duke bezdisur njerëzit janë bezdisur në fushata. Domethënë unë ku mora vesh do ketë prapë zgjedhje, më erdhi një sikëll dje brëndshme, le themi, thash prapë zgjedhje. Domethënë ky vend është 35 vite dhe vazhdon të jetë në tranzicion. Çdo vit zgjedhje. Për çdo vit zgjedhje. Ne nuk, domethënë ne duam zgjidhje, ne nuk duam zgjedhje. Dhe mënyra si bëhet fushata në Shqipëri, unë po shikoj dhe tani, njerëz që takohen në këto vendet e bukura dhe të ndriçuara, që përqafojnë me njëri tjetrin, që rrinë për ca tavolina, që shikojnë njëri tjetrin, që thonë që japin duar, që shtrëngojnë duar, që është djali i mirë, jo po kjo është gocë e mirë. Po Tiranës nuk i duhet kjo. Tirana ka probleme. Po si ka mundësi që nuk i prek dikujt këmba në grop, nuk shkon dikush në kazan plenash, nuk shkon dikush ku rruga është e pasur, ku nuk ka trotuare, nuk flet askush për probleme. Po çfarë fushatë është kjo? Fushatë që është bërë 35 vite në Shqipëri. Po për çfarë? Për të marrë një mandat nga X-i dhe Y-i, nga një forcë politike ose jo. Po pra, ju jeni në këtë garë pa mbështetje politike, thatë. Pse keni zgjedhur këtë? I lirë, i vetëm dhe pa mbështetje politike. Dhe besoni tek mbështetja qytetare, besoj. Unë besoj tek mbështetja qytetarëve, besoj që ky do jetë një hap i parë që do tërheq, unë shpresoj dhe i bëj thirrje edhe një herë që të tërheq shumë të tjerë qytetar, vajza, djem, zonja, zotrin të këtij qyteti që të ngrihen për të dhënë kontributin e tyre, sepse edhe një herë Bashkia e Tiranës nuk i përket politikës, i përket qytetarëve. Ky vend nuk i përket politikës, i përket qytetarëve, i përket atyre. Na përket ne që paguajmë taksa. Shumë e thjeshtë. Është njësoj si raportin e një klienti me një sipërmarrës ose me një biznes. Paguan dhe merr një shërbim. Paguan dhe merr një shërbim. Urdhëro shkon në një biznes ti të paguash e mos marrësh një shërbim. A do ngrihesh? Po patjetër që do ngrihesh. Po si mund të justifikohemi tani që paguaj taksa shtetit ose bashkisë dhe nuk marr mbrapsh shërbimin? Më thonë, a kemi drejt ne, le themi që diskutimin për menaxhimin e Bashkisë Tiranës e Përzgjedhjet e Tiranës ta trajtojmë në këtë lloj mënyre? A kemi drejtën që të tërheqim veshin, të kërkojmë llogari autoriteteve për shërbime që nuk marrin dhe taksat e mëdha të shumta që ne paguajmë shumë, dhe vitet e fundit ti e di shumë mirë që taksat në Tiranë janë rritur ndjeshëm, por pa marrë asgjë mbrapsh. Pra ju vini si një ofertë qytetare e pa mbështetur nga politika dhe i kërkoni mbështetje qytetarëve për të çuar në drejtimin e Bashkisë së Tiranës. Por qytetarët në fakt në Tiranë ka dhe shtresë gri dhe ka shumë, janë majtas dhe djathtas dhe politika prezanton majtas dhe djathtas kandidat. Ju çfarë votash do kërkoni ose ku do synoni votën tuaj? Nëse mua do më pyesni, për mua e majta dhe djathta kanë vdekur prej më shumë se 25 vitesh. Si mite në Shqipëri po them po. Për mua ka vdekur. Nëse duan të marrin Shqipërinë nuk mbaj mend një parti politike që ka ardhur pushtet dhe ka bërë politika vetëm të majta ose një tjetër e djathtë që ka bërë politika vetëm të djathta. Pra unë nuk e shikoj këto lloj ndasish, le themi, si në një krah ashtu dhe në tjetrin. Unë shoh sot dy botë. Një botë që kërkon është pro-evropiane dhe një botë tjetër që është kundër Evropës. Është një botë që i përket asaj botës liberal, të demokracive liberale, si unë e dua shumë dhe përqej, dhe një botë tjetër që i përket autokracisë. Unë dua të mendoj si njëri i lirë. Paguaj, unë paguaj, ose ti paguan dhe unë jam detyruar të jap një shërbim. Ti paguan dhe ti ke drejtën e fjalës të thuash çdo lloj gjë. Të ankohesh, të ngresh probleme, të ngresh problematika, të gëvërtasësh, të ulorasësh për drejtat e tua. Domethënë, unë kësaj gjë i besoj dhe siç të thash, nuk besoj as tek e majta, as tek e djathta. Për mua kanë vite që kanë vdekur. Dhe qytetarët si duhet të arrijnë të besojnë si ju? Qytetarët duhet të bëjnë një kontratë, jo me mua. Kontratën duhet ta bëjnë me çdo kënd, cilin ata e paguajnë, se të gjithë paguajnë, edhe punojnë si thjesht paguajnë, se i mbahet nga paga nga rroga. Për shërbimet e marra, kush arrin të firmos një kontratë
po t'ja firmos atë kontratë dhe në atë kontratë ketë edhe një klauzol ku çdo person që firmos të ketë edhe burërinë, le të themi, ose të ketë të marrë dhe përgjegjësinë e tij që dalë her pas here para qytetarëve të japë llogari nëse ato gjëra nuk i ka bërë, qytetari këtij personi duhet t'i jap votën. Në të kundërt është vot e hedhur dëm, është vot e hedhur kot. Është djalë i mirë, është çuni i mirë, ka bërë këtë, ka bërë atë, është këtej, është nga andej, domethënë këta muhabete boshe, nuk i duhen askujt. Ju thatë që në krye të kësaj interviste, këtij bashkëbisedimi, që vendosët të kandidoni për Bashkinë e Tiranës, duke ju referuar asaj që ju keni kaluar vitet e fundit, 2 vitet e fundit, ose si përmarrës në raport me institucionet. Të ta shpreh ndryshe, ti ai ndjen, ai shikon që ky vend, ky qytet nuk ka. Ne kemi 35 vite zoti Gremi, që kemi këtë lloj politike në Shqipëri dhe që na rëndon çdo ditë më shumë, nëse doni mendimin tim. Dhe sigurisht që duhet bërë një rotacion politik qytetar të njerëz. Që qyteti po vuan sidomos të 2 vite. Qyteti po vuan në mënyrë të frikshme, por edhe pasojat janë parë në rezultatet e drejtësisë për sa i përket gjithë asaj. Të marrë një gjë për shembull, një rast, një shembull. Nuk më la ta mbaroj pyetjen, po bëjeni. Do ta bëj. Llafi që bie një gjë shumë e thjeshtë. Rrugët që janë të pista me njolla. Më thuaj një vend të Evropës që rrugët nuk lahen. Pra ti nuk mund shkosh e të thuash unë laj rrugën e Durrësit, laj rrugën e Kavajës, laj bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe nuk lan të gjithë rrugët dytësore dhe rrugicat e Tiranës. Këto rrugë, kush na pengon neve që të lahen? A janë burimi mikrobesh? A mungon ujë në Tiranë? A mungojnë 30 makina me klor? Se dikush më tha po ujin kodha gjë se s'kemi ujë, thash ujin. Fat në çizmet e shtëpive tona mungon ujë, zoti Gremi, dhe në 2025 pavarësisht premtimeve. Mund të merren të riciklojnë ujat e bardha. Ujat e bardha merren, riciklohen, mbushen këto botet e makinave me klor, me detergjent dhe rrugët lahen. Kazanët e plerave. Më thuaj për çfarë arsye nuk duhet lahen kazanët e plerave çdo natë, çdo 24 orë. Na mungon ujë, na mungon klori. Më thuaj një vend të Evropës ku mbas orës 12 natës çdo trotuare, çdo cep i qytetit nuk lahet çdo natë në mënyrë manuale. Lahet, sepse njerëzit paguan dhe rrugët duhen lar. Ai trotuar, ai rrugë dytësore, ai kazan plerash është burim, smundjesh, infeksionesh për ne dhe për fëmijët tan. Ka gjë ne duhet ta kuptojmë. Domethënë, nëse ne do bëjmë një gjë kaq thjesht, të lajmë vetëm rrugët, kazanat dhe rrugët dytësore, do smureshim shumë pak, do shkoshim shumë pak në spitale dhe do ishte një hap i parë i rëndësishëm për të përmirësuar ndjeshëm cilësinë e jetës tonë. Tirana nuk mund të lahet vetëm kur bie shi. Tirana lahet vetëm kur bie shi. Keni një opinion për sa i përket ndërtimeve në Tiranë? Pa leje me leje. Ndërtimeve të shumta kullave. Shiko, nëse do ta bëjmë një bisedë, ta bëjmë të përgjithshme. Përgjithshme, sepse në program do futemi në bisedë. Siç thash edhe dikujt, për mua kullat në Tiranë nuk janë një vlerë e shtuar. Pra askush, asnjë turist kur vjen në Shqipëri, nuk shkon me kokën pas dhe thot sa kulla të bukura pati ky qytet. Reforma në drejtësi po jep efektet të dukshme tashmë edhe në politikën shqiptare, ose një komenta, një vlerësim për sa i përket drejtësisë shumë shkurt, sepse ju nuk jeni kandidat për kryeministër, por jeni për drejtimin e Bashkisë Tiranës. Shiko, ne biznesi im dhe unë mbi supe kemi kaluar, kemi hequr shumë këtu në të vend, themi jemi goditur pafund edhe nga sistemi. Prandaj edhe unë kam goxha merak dhe besoj që e vetmja shpresë jona, le të themi, për të kaluar të periudhë tranzicioni patjetër është një drejtësi e re dhe e pavarur. Për mua sistemi ose reforma ka patur dhe vazhdon të ketë shumë probleme. Mjafton çosh 140.000 dosje që janë akoma në pritje të shqiptuar. Mjafton çosh shumë prokurorë dhe gjykatës që në mënyrë të padrejtë janë hequr nga sistemi. Si e shes pak në veprimtarinë e këtij institucioni në raport me politikën apo edhe luftën kundër krimit të organizuar e korrupsionit? Shiko, nëse shkon tek Mael Benja, tek portali im, unë në foto kryesore kam spakun edhe sot. Është e vetmja gjë e mirë që ka ndodhur këtij vendi në 35 vitet e fundit. Por te çdo problemi ose çdo mangësie që ata mund të kenë, kanë bërë atë që s'ka bërë askush në 35 vite. Ato 20 prokurorë, mendimin tim, duhen mbështetur fort, duhen inkurajuar dhe jo me fjalë boshe. Shoh që jeni shumë i ndjeshëm dhe
mbështetës i prokurorisë së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit të zoti Gremi, por jemi edhe për të folur sigurisht në kuadër të programit tuaj. Unë do ta konsideroj programi i 10 zgjidhjeve, ndoshta është më mirë, 10 oferta për zgjidhje që mund të ofroni për qytetin e Tiranës. Dhe besoj që në një kafe tjetër, nëse do të ftoni, do të diskutojmë sërish në mënyrë të detajuar. Unë besoj që programi i 10 zgjidhjeve duhet të jetë një trampolin që ta çojë, le të themi, këtë trendin e perceptimit të menaxhimit në qyteti drejt një realiteti tjetër dhe ndryshe. Ky qytet mund të ketë nevojë edhe për 150 për 1500 zgjidhje të tjera për probleme që qyteti lëngon dhe i ka ku të çdo vit, edhe ti po duash. Për te këtyre probleme që unë kam ngritur mund të gjesh 100 tjerë, le të themi, ky nuk është ky qytet ka probleme. Tashi do ta mbyllim patjetër. Patjetër që do ta mbyllim, po unë dua të bëj një 2 pyetje të fundit. Jeni përgatitur për sulmet që mund t'ju bëjnë rivalët? Në këtë garë është Gerta, i mbështetur nga Partia Socialiste, është Flori Bina, i mbështetur i pavarur, po i mbështetur nga opozita, Arlin Qori, i Lëvizjes Bashkë. Shiko, nuk e vras mendin sepse keni një strategji? Strategjia ime është i lëtë më në shkatë çdo gjë, i vete. Pra nuk do bëjmë pjesë asnjë provokimi, nuk do flas kur, nuk do bëj kur asnjë debat. Nuk do bëj kur asnjë debat që shkon dhe krijon, le të themi, mlefe, krijon tensione mbi gjitha për qytetarët dhe për njerëzit. Nuk do bëjmë kur pjesë e bisedave boshe. Po të vësh re, Anduela, ditë përpara ishte shkruar diku duket tek Monitori që gati 8% e shqiptarëve vitet e fundit, një pjesë e mirë e tyre, janë bërë shumë agresiv dhe marrin antidepresiv. Okej. Shqiptarët marrin antidepresiv, pra jemi bërë, kjo shoqëri është bërë shumë agresive, për faktin edhe sepse debati, kjo që i përqen studiove televizive, që duhet grinden patjetër njerëzit me njëri tjetrin, karakterizon jetën tonë nga mëngjesi dhe deri në darkë. Pra çfarë ndodh? Ti shkon në një studio, ti vërtet shkon dhe merr një audiencë saktuar, po në kurriz kujt dhe çfarë? Njerëzve. Pra ata njerëz mbasi mbaron ti atë programin tat, çfarë ndodh me ata? A flen gjumë në hat, të qetë, apo jo? Dhe fillon dhe grinden e duke fjetur, grindet nesme me njëri tjetrin për të marrë dhe për djatën, për gjëra që ne nuk na çojnë askund. Unë nuk do bëjmë pjesë e kurrë këtij debati. Ose dikush nga ata ka qejf ose dëshirë për të ulur, për biseduar, për diskutuar, për Tiranën, për problemet e saj, mund ta bëjnë në çdo lloj momenti. Sot unë isha e ftuar e parë në këtë kafe, në kafet e Gremi, si e ftuara për të bashkëbiseduar, për të shpalosur ose për të prezantuar ju si një kandidat për Bashkinë e Tiranës, dhe besoj deri në fund kur të mbyllet dhe fushata për Bashkinë e Tiranës, të gjithë kandidatët do ta kenë shpalosur programin e tyre. A mendoni ta bëni si iniciativë, të ftonin kafe dhe kandidatët rival? Unë këtu do ndërpres pak, si mund të filloj një fushat pa pas një program? A nuk është shikvan? Nuk mund të shpalos një program 10 ditë dhe fundit. Unë besoj që është boshe, ti të shkosh, takosh njerëz e pa i thënë se kush është programi yt dhe çfarë do bësh ti për ata. Gjithsesi, patjetër që po, kafen e mund të pi me çdo kënd, mjafton të kemi kohë se koha është ajo që na mungon, ne punojmë mersi shumë çdo ditë dhe unë do të lutesha që në këtë rrugtim timin ti të ishe pjesë, ne themi, e kësaj tavoline, e kësaj tryeze, deri në fund dhe të më ndihmosh që shpalosin sa më mirë këto 10 pika të programit. Shpresoj që ti ofrojmë për publikun 10 zgjidhjet tuaja dhe të ndihen dhe të marrin seriozisht ata të cilët në fund do të votojnë. Faleminderit.